الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Falemndrime dhe lavdrime t'i takojnë madhnisë Allahut, që Allahu krijoi njeriu në formën më të mirë dhe na bëri nga krijesat më të ndershëm. Allahu ne falendrojnë që na ka mundsuar Allahu që ne të besojmë bindshëm në njohshmërinë e Zotit me zemrën tonë, edhe dëshmojmë me gjuhë dhe me zemër se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pas madhnisë të Allahut subhanahu wa taala. Ai është krijuesi i gjithësisë, është krijuesi i vdekjes dhe jetës, që t'i sprovon njerëzit se kush do të bën vepra të mira. Elusim Zotin e madh me emrat e bukur ti dhe cilësitë e ti të larta, që Allahut na udhëzon në rrugën e ti. Allahut na falë gjunahet prej namaz deri në namaz, e prej gjuma e deri në gjuma, Allahu gjunahet tona afë dhe magfiret t'i bën. Prej Allahut kërkojmë në këto momente që Allahut na ban nasib xhennet el firdausin dhe të na ruan nga zjarmi i xhehenemit. Amin. E pastaj në këto momente shumë të rëndësishme në këtë kohë të zgjedhur ditë veçan ditë xhuma, i çojmë salat dhe selam pejgamberit alayhis salam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtar të pranishëm, në këtë moment që ne lutim Zotin e madh që Allahut na udhëzon dhe të na mëshiron, në këtë moment e lusim Zotin e madh dhe të na ruan nga kurthat e shejtanit. E them këtë se kurthat e shejtanit nuk kanë të ndalme dhe hutbja e sotit është porosi për mua dhe për ju. Mos lejoni që shejtani alehi lanet ju mposht dhe t'ju nënçmon. Ai që këtë vazife ka deri në ditën e Kiametit nuk ndalon spushuari deri sa njëriu mundohet me deviju nga rruga e drejt. Elem ahed i lejkum ja bëni Adem en la ta abudu shëjtan, innehu lëkum aduvun mubin. Shëjtani është armik i përbetum deri në ditën e Kiametit, ata që e thojnë shahadetin dhe ata që e bëjnë veprën më të vogël të imanit, mundohet me ja deviju dhe është armik i përbetum ndaj njerëzve të pakt. Kush janë të pakt? Ata që besojnë në një shmërinë e Zotit, sa herë janë kanë më pak. Ata që janë kanë dalalet, janë çdo herë më shumë. E prandaj Allahu na ka zgjedhë neve sot dhe vazhdimisht me madhru Zotin, por porosia ime sidomos për trit dhe për çdo musliman është mos lejo se çdo herë jemi në luftë me shejtanin alehi lana dhe mos u dorzo. Nëse ti e ban një gjuna, pse falmina, që Allah më ta falë gjunahin, pse ban pun të mirë, më të falë Allah i gjunahin. E përndaj, nëse shejtani ta ka vënë prepkën dhe ti je ban shkak për me ban një gjuna, që on shkak shejtani që të ka thirë në atë gjuna, mos ju dorëzo që ati gjunahi, me thonë unë u zhyta në gjuna dhe s'kam këthim të prapë, po vazhdoj nërësirë dhe ndalalet. Se gjunahi është halkë, e cila e sjellë gjunahin tjetër. Por çka ban, nëse ty të kam poshtë me një gjuna, ktheja me një herë me vepër të mirë. Innel hasenat yudhibna sayiat. Me të vërtetë thot Allahu në Kur'an, punët e mira i shlyn punët e këqija. Nëse ke bën një gjuna, ke ofendu dikan, i ke bën zullum dikujt, lipi hallallok, pendohu dhe ktheu te Zoti jot dhe thuja udhu billahi minë shejtani rrëgjim. Çdo vepër e shumtu me jotja është vepër nga shejtani alehi lane. Çdo gjuna që e ban, nuk mundet mu kon shkak dikush tjetër pos shejtani alehi lane. Prandaj mos u mposht, mos ju përul shejtanit. Je i krijuar ju përul Allahit, jo shejtanit. Atë nëse e ke bën një gjuna, porosia ime për ju dhe për vetë është ktheu dhe ban vepra të mira, se një gjuna e ke bën, një ta shkruan Zoti, ndërsa nëse e ban një të mirë, Allahu ti shkruan ashra amthaliha heredhet. E pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë ajet, ke frikë Allahun kudo të jesh, ke frikë Allahun, respektoje Zotin, ke frikë prej shejtanit. Ke frikë Allahun kudo të jesh, e pastaj, u të tebi,
E pastaj, pas çdo vepre të keqe, bën vepër të mirë. Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan, dhe ngritë moralin, banu i sjellshëm, sillu mirë me njerëzit, me ahlak të mirë. Porosia e dytë, e para kemë pas frikë Allahun, e dyta, mu largu nga veprat që i ke bot këqija, miniherë me bo me vepër të mirë. Prandaj, porosia ime është mos lejo që shejtani me një gjuna më ta servu dytin dhe tretin dhe ti mi u bot tabi shejtanit, ne jemi të kriju mi u bot tabi Kur'anit edhe sunnetit pejgamberit. Prandaj, lufta e parë është që më ta asgjësu shejtani ty, më thonë se sa shkurgjon kjo gjuna, e sa shkjo e sa, edhe më të shtini pastaj deri në xhehenem. Dhe lufta e dytë e shejtanit alehi lan është duke qëty ty mu largu nga bindja e Zotit. Prandaj, mas gjunahave të shumta, ta largon edhe bindje ndaj madhnisë Allahut. E lusim Zotin e madh se koha është me shi, që Allahut na ruan neve nga kurthat e shejtanit, sa ai nuk flen asnjëherë shejtani. E prandaj ne të jemi si qel, mës të i bim prej shejtanit, po t'i përulemi Allahut, të largohemi nga dy, nga largimi gjunaheve, edhe të bëjmë pendim vazhdimisht dhe të bëjmë vepra të mira, sepse gjunahet e shumë të sjellin edhe largimin e pendimit, e Allahu na bëft nga ata që pendohemi. Pejgamberi Allahut ka qenë pa gjunahe, është penduar mës shumëti, o Zot na ruaj nga kurthat e shejtanit, dhe bashkëpunëtorëve të ati, dhe na ban të ndjekim rrugën e Kur'anit dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për përfundoj, një herë një sahabi tha, o Zot, e ndëgjun sahabët, banëm nga të paktit. I than, pse nga të paktit? Se tha, pak jenë ata qka e falendrojnë Allahun, pak jenë ata qka pendohen të Zoti, pak jenë ata qka e dojnë Allahun, o Zot, banëm nga të paktit. O Allah, dhe unë e them, bana neve nga të përzgjedhurit, nga ata qka e ndjekim rrugën e Kur'anit edhe sunetin e pejgamberit. E kulu kauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin, fa staghfiruhu innahu al-ghafurur rahim, wa akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.